Në fakt gjithë kjo ngjarje apo ky roman policesk siç e quani ju, nuk ka ndodhur mes Zotit Pacolli dhe meje, si ushtrues detyre ministrit punës brendshme, po ishte një skenari para përgatitur i tij, siç duket pas urdhrave të Hashim Thaçit, që me përjashtim të gjitha procedurave të kthehet në Kosovë pas qëndrimit të tij në Zvicër. Siç edhe publiku juaj duhet të di, ne kemi vendosur rregullat për kthim të qytetarëve tonë në Kosovë, dhe në ato rregulla parashihej që cili do të kthehet i nënshtrohet këtyre rregullave, qoftë duke u futur në karantinë për 14 ditë apo edhe në vetizolim, pavarësisht prej vendimit të mjekëve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Zoti Pacolli kërkoi leje për të ateruar në aeroportin e Prishtinës me avionin e tij privat dhe ne atë leje ja dhamë. Do të thotë, i mundësuam fluturimin e drejtë për drejtë, edhe pse aeroporti Prishtinës është duke funksionuar vetëm për avion të cilët kthejnë qytetarët tonë të cilët momentalisht ndodhen jashtë Kosovës. Dhe jashtë ta çdo rendi, ne i lejuam ati të kthehet, por gjithmonë me vërejtjen që kthimi i tij, si dhe çdo qytetari tjetër, nënkupton edhe zbatimin e udhëzimeve të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik. Siç duket, kjo nuk i pëlqeu atij dhe ndryshoi marshrutën e fluturimit të tij dhe ateroi në aeroportin Nëna Terezë në Tiranë. Pas kësaj, për ne një gjë ishte e çuditshme, se si mbas edhe njoftimit të organeve të sigurisë në Kosovë, presidenti Kosovës në të njëjtën kohë lëshon territorin e Kosovës në drejtim të Shqipërisë, më konkretisht në pikën kufitar, në pikën e kalimit kufirit me në Vërmicë, dhe për saksisht 100 minuta ai qëndron në territorin e Republikës së Shqipërisë. Në pyetjen e gazetarëve pastaj se pse ishte në Shqipëri dhe ku qëndroi, përgjigja me një cinizëm e presidentit Kosovës ishte për qejf. Kjo përputhshmëri e orareve në mes të daljes apo hyrjes në Shqipëri të presidentit Kosovës dhe atërimit parafërsisht në kohën e njëjtë të Zotit Pacolli në aeroportin Nëna Terezë, tek mediat ngjalli dyshime dhe skenar të ndryshëm për arsyeën e këtij sinkronizimi